Po, është me letë, ka qenë një ditë e vështirë, data e 24 shtatorit vitit kaluar. Edhe rëndë, po edhe në aspektin tërë ka qenë edhe moment krenërie në fundin e ditës, kur kemë arritë me sukses të zbrapsin sulmin, dhe po ashtë dalim vetimtari një betej jo fort letë, me cilin balafaqu forcët e policisë Kosovës. Mundë me thonë lirish që sulmi maj rëndë që i ka ndodhë Kosovës pas luftës, ka qenë sulmi i Banskës nga grupe terroristë që ndërmarra ditë. E mendoj që edhe suksese me madhë që policia Kosovës ka pas për gjatë gjithë historisë saj është fitoria në betejën e Banskës, ku ne arritëm dalim vetimtar dhe po ashtu të zbrapsim një sulmi cili kishte për qëllim të dëmtoj rënd sigurinë e vendit tonë dhe po ashtu suverenitetin dhe sigurinë e të ardhmes të shtetit Kosovës. Një, dy, tri gjëra, deri sa në këto argumente hyrse po përmendet cenimi suverenitetit, në këta akuzë përmendet aneksimi i veriut Kosovës, a kemi sot, kur është publike akta akuza, kur janë publike disa informata, qysh ka hy kreta i armatim, qysh është organizu edhe a ka qenë 24 shtatorit data, kur ka qenë planifikuar ofanziva, apo ka qenë një veprim, për mësme thoni rastishëm, po një veprim i guximshëm i një policit Kosovës, i një herojësot që e ka prirë skenarën e të në. Nuk pyetja në kështru në ashtë si duhet, apo unë kam në dyshët e mija po fletë për qëllimin e operacionit e grupit terrorist, apo qëllimin e operacionit e policor. Qëllimin e operacionit shkru në edhe në pakta kusë. Nëse ka qenë aneksimi, këto s'po e kontestoj që ato që ka shkru prokuroria. Që apo thëmë është nëse me 24 ka ndosht me krysun, apo ka ndosht me pru armatime dhe me prit në ajdo. Tjetër me sulmu edhe... Po thëmë prapë, një veprim heroiki, një polici e ka prirë skenorin e tënë? Po, jo, nuk është argumentu me kjo që ka qenë një solm i rastishëm edhe plani ka qenë mërë i ditë tjetër. Aja që farë ne kemë arritë të dekodojmë, të deshifrojmë edhe të kemë në dorë dokumente, harta, plane, armatime, informacione inteligente, është që këj grupë terrorist është përgadit për këtë sëllë me muaj të tërë në Serbi. Në kazermat e ushtrisë sërbe, është mështet, është trajnu me gjitha lojët e armeve për të sëllëmu teritorin në Republikës Kosovës. Armatimi është fut edhe disa ditë me herët, po shumica ati është fut atë ditë që i bije me data 23 në mbramje nga ora 23. Të datës 23 e dhe në ora 2, këj grupë kriminal është fut në teritorin Republikës Kosovës. Edhe shumica armatimit ka qenë brenda automjeteve të cilët grupi terroristi ka përdor për transport. Kjo është dokumentu edhe me gjitha dëshmit tjera, flasë për këto elektronike, ekzaminimi telefonëve, GPS-ve, gjitha ato, dhe të po edhe nga deklaratet dëshmitarve në fakt edhe të dëshmitve cilët ne i kemi arestu. Mandej, e thonë që vizja është bë gjatë data 23. Plani ka qenë tjilë, qëfar është edhe në këta kuzë, dhe aneksimi pjesës verurit Kosovës, provokimi i një këringritje të armatosur ndaj Republikës Kosovës, ndaj sesionëve sigurisë, në hartat që ne kemi siguru edhe i kemi ndorë, edhe për cilën po ashtu është njëftu edhe prokuroria speciale, ne kemi arrit të dekodojmë për mes një ekspert të ushtarak që ne kemi brenda policisë Kosovës, i cili ka shërbyrë në ushtrinë Jugoslave, e i cili i lezon mirë dhe i kupton këto plane, që ata kanë pas për qëllim që atë ditë në mëngjes të datës 24 të shpërndohen në 34 dhe në 37 pika sërdi.